Ja ku erdhëm. Ky është xhiri i Burgesave nga Porto Novo, ecë në një rrugë pyll, nuk është e keqe, kuptohet e pashtruar. Është pas një pylli të paprekur, të gjitha ishave bregdetare. Dhe ndërkohë shikon këtë vend, që është një magji tjetër. Mua më kujton vetëm familjen, kuptohet, nuk vija këtu, nuk kisha se të vija, por rëra. Kjo rër ka qenë dikur në plazhin e vjetër. Duket pis, nuk është, janë pisht. Shikoj se është rëra. Shikoj. Ne i shonim kumi, dikur, luajm të kumi. Shikoj, pa besushme, shi. Shi, që që e rëra, pa besushme. U kam alë sekunde. Rërë të tjilë në për Shqipëri, si kjo që ka ngellu të i gjithë i Burgeshave. Në fakt, i pyta njështë të cilë ka me shëgjëruar, që mbas të dinë më shumë se quajtë gjithë i Burgeshave, për nuk e dinë njëri. Dim një gjë që edhe këtë vënd nuk ka se kalan. Ata që dim njerë qëfar është bukur dhe qëfar është sigur dhe janë të uaj. Qërin e kamera dhe të uaj. Qërin e mëgjeshë. Pas ka pak të sot, por në të tjerë ka shumë të emë njerë që dim edhe kalojnë pun javën, ma di kalojnë edhe ditë të tëra në këtë vënd. Të flasë fare.
ਪਈ ਉਹਦੇ ਤਾਂ ਸ਼ਿਆਨ ਹੈ ਆ ਕੇ ਤੇਰ ਸਜ਼ਾ ਨੇ।